Edhe ky sezon turistik e ka gjetur Durrësin të shndruar në një kantier ndërtimi, ku po punohet për rikualifikimin e segmenteve rrugore dhe realizimin e projekteve, pa në shkaluar periudhën e post-tërmetit, që ka dëmtuar jo vetëm imazhin e qytetit, por ka ndikuar në mënyrë të drejtpërdrejtë në cilësinë e jetës së çdo banori. Një nga këto projekte është ai shëtitore Staulantia, që po realizohet nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit me një investim prej 2.8 milion euro, ndërsa parashikohet që të përfundoj në fund të vitit 2020. Urbanisti durrësak Ardian Muka thot për Adrianet se si nga ana strukturore, ashtu edhe nga ajo arkitekturore, ky projekt lë për të dëshëruar. Koha për ndërhyrje në shëtitoren Taulantia normalisht kishte ardhur, duke pas parasysh që ndërhyrja fundit tu besoj është kryer rreth 15 vite më parë. Por mënyra se si është konceptuar, si nga ana strukturore, ashtu edhe nga ana arkitekturore, për mendimin tim ky projekt lën për të dëshiruar. Duhet kemi parasysh që po shpenzohen rreth 2 miliardë 800 milion lekë vjetra pa TVSH. Dhe është pjesë e një projekti që për mendimin tim ka problematika. Ka problematika si në rrafshin ambiental, ka problematika për atë çfarë ky projekt është duke demonstruar. Dhe qytetit mundi kishte dhënë, duke pasur parasysh që thash ndërhyrja u donte bër, qytetit mundi kishte dhënë atë çfarë është premtuar gjatë gjithë kësaj kohe. Porti i jahteve i premtuar, por i papërfshirë në projekt. Mungesa e sistemimit të ujrave të zeza, fragmentarizimi, janë vetëm disa nga problematikat që ky projekt paraqet, thot urbanisti i fushës, duke cilësuar shëtitorin Taulantia të betonuar si pasojë mungesës së gjelpërimit. Ish kryetari i bashkisë për 3 sezone radhazi ka premtuar që pranë kësaj zone do ndërtonte portin e jateve. Dhe qyteti Durrësit, porti i jateve, qytet bregdetar pa port jatesh, vetëm Durrësi është. Këtë gjë ky projekt nuk e pasqyron. Pra, po ndërtohet një shëtitore e cila nuk merr për bazë atë çfarë është premtuar qytetarëve durrësak për 15 vitet e fundit, pra atë çka ka lidhje me portin e jateve. Një nga problematikat kryesore që ky projekt duhet zgjidhte ishte sistemimi i ujrave të zeza. Ujrat e zeza në gjithë këtë zonë vazhdojnë të derdhen në det, si pjesa e qytetit, ashtu dhe ka përderësi ose të themi stacioni final i ujrave të zeza, stacioni pompimit, është menduar dhe është zgjidhur po në këtë zonë dhe është bërë pjesë integrale e rregullimit të shëtitores Taulantia. Një nga problematikat e tjera që ky projekt ka është fragmentarizimi i këtij projekti. Pra, është zgjidhur pjesa, po flasim nga porti i peshkimit deri tek pista, ndërkohë që normalisht me këtë fond ose më saktë me këtë vizion duhet ishte zgjidhur deri në fund ku është dallthysi Sfinksi, si i thonë në Durrës. Problematikë tjetër që unë shoh është që gjithë kjo ndërhyrje që po bëhet nuk është karakteristike për bregdetin e Durrësit. Vazhdohet të ndërhyhet me një gur që nuk është tradicional i Durrësit, një gur i bardh i cili do japi problematikë goxha, meqense në 3-4 muajt e verës për klimën që Durrësi ka, këtu thyrje e diellit që do të bënte do ta bëj këtë ambient nga një ambient shlodhës ku njerëzit do dilnin, do ecnin, do bënin footing, do bënin brap, do dilnin me fëmijët e tyre, do bëhet një ambient i papërballueshëm. Natyrisht në klimën e gjithë këtyre 20 viteve është kthyer nga një shëtitore për qytetarët në një shëtitore betoni, ku siç e shihni vet ka vetëm disa pemë sporadike të mbjellura, ndërkohë që komplet pjesa tjetër është e gjitha shtruara me beton. Shëtitoria Taulantia nuk është e vetmja ku po ndërhyhet në qytet. Pak metra më larg vijnë punimet për rivitalizimin e sheshit publik para hyrjes së portit, i njohur si Veliera. Urbanisti Muka, duke pasur në fokus këto projekte të rëndësishme dhe jo vetëm, e shikon si problem të shtuar mos ndërlidhja në investimeve. Problematik tjetër që unë shoh është mos ndërlidhja e investimeve. Do me thonë, kemi projektin e Veljerës, rruga Taulantia, shëtitoria Taulantia, po t'i marim fondet janë shpenzuar, pra rreth 6 milion euro për Veljerën, 100.000 po flasim euro ndërhyrje që u bë thjesht për asfaltimin shëtitores, por që ishe pjesë një projekti më të madhë, ishe pjesë e projektit që kalon të kanalizimi ureve të zeza dhe furnizimi me ujë i qytetit, ishe rreth 5 miliard e gjys lek plus të vëshë,
duke vënë këto 2 miliardë 800 milion të kësaj pjese, po të shofim, kemi investuar edhe 10 milion euro në këtë zonë dhe çfarë po japim qytetit. Situata krijuar në Durrës ka lidhje të drejtë për drejtë me mungesën e kryebashkiakut të zgjedhur, thekson zoti Muka, duke vazhduar që e gjitha kjo ka krijuar një amulli në qytet, duke krijuar mundësi jo vetëm të shkatrimit të trashëgimisë kulturore, por edhe të vjedhjes së fondeve. Për mendimin tim, ndërhyrja duhet ishte bërë ndryshe. Ndërhyrja duhet ishte bërë ndryshe, duke filluar nga veliera, e cila është thjesht një butafori, sepse nuk i ka dhënë as rregullimin e trafikut, si të këmbësorëve ashtu edhe të pjesës të makinave. Është thjesht një butafori, janë hedhur miliona euro për qytetin dhe me gjithë problemet që ka krijuar, si në aspektin e trashëgimisë kulturore, e cila tashmë dimë të gjithë që aty ka shkatëruar një pjesë të mirë të trashëgimisë kulturore të qytetit, afërsisë që ka me muret e qytetit, me murin historik dhe me torën, dhe në momentin që do montohet, shpresojmë që do montohet edhe pjesa e sipërme e saj, që është ajo që është emri, veliera, do shohim që ai objekt do jetë shumë imponues për atë shesh. Dhe është kjo që them, nuk lidhet me pjesën tjetër, pra nuk lidhet me shëditorin Taulantja. Ekzistojnë si objekte si ndërhyrje fragmentare të qytetit. Kjo është ajo që është dhe logjika e qytetit aktual, e drejtuesve të qytetit. Mungesa e drejtuesve, mungesa e kryetarit bashkisë ka krijuar këtë që është sot në Durrës, një amulli totale, një çorganizim i organizuar. Them kështu sepse realisht në Durrës po hidhen fonde, po këto fonde siç po hidhen, ashtu dhe po vjedhen, them unë. Po vjedhen se edhe keq organizimi dhe keq menaxhimi këtyre fondeve për qytetarët përkthehet në një vjedhje. Mungesa e harmonizimit të zhvillimit urban të Durrësit, e ndërthur me papërgjegjshmërinë e qeverisjes, trënon dita ditës identitetin e qytetit. Në vizon ish antari i Këshillit Bashkiak. Durrësi ka disa pilastra ku do mbështeste, natyrisht një nga këto është edhe zhvillimi urban i qytetit, ku një qytet 3000 vjeçar, ku jeta nuk është shuar për asnjë moment, i kishte të gjitha shanset, sikurse i ka akoma dhe sot, që tu bëm të më mirë, tu ndërton të më mirë. Fakti që dëshira e madhe e pronarve flasim që të cilët duan të zhvillojnë pronat e tyre dhe janë në drejtën e tyre. Dëshira e investitorve për të zhvilluar qytetin. Dhe nga ana tjetër, po flasim pjesa e autoriteteve të cilët duhet të ishin regulatori ndërmjet këtyre elementeve. Për mendimin tim nuk ka funksionuar siç duhet. Qyteti nuk ka funksionuar sepse mund të ishe harmonizuar më mirë. Pra, ajo që ne kemi si traditë, pjesën arkeologjisë, pjesën kulturore të qytetit, qytetin e vjetër, me atë që do ishin zhvillimet e reja. Natyrisht një harmonizim i gjithë këtyre strukturave, do i kishe dhënë një vlerë të shtuar qytetit, dhe kjo do u demonstron të si në pjesën ekonomike, në pjesën e turizmit, për këto që Durrësi ka, po themi si shtylla mbështetëse të ekonomisë tij. Punimet në segmentet rrugore apo për realizimin e projekteve gjatë sezonit verore po kthehen në një traditë në Durrës, duke u shndruar në një shqetësim jo vetëm për banorët, por mbi të gjitha për vizitorët vendas apo të huaj, që në kundërshtrimin e urbanistit dursak nuk do të marrë zgjidhje, përsa ko në krye të autoritetit vendor nuk do të ketë një drejtues të zgjedhur me votë nga qytetarët. Ju jeni pjesë e qytetit, kështu që e shihni ndërhyrjet që bëhen. Shëtitoria ku ne jemi, shëtitore Taulantja në periudën e verës, për kryen ndërhyrjet, ndërkohë që këtu nuk lejohen, normalisht nuk lejohet të kalojnë, sepse është një kam tjerë ndërtimi, normalisht nuk duhet hynë njërësit të bëjnë shëtitjen. Pra është një vit kalendarik ku i gjithë kjo investim, shumë mirë mund t'ishe zhvilluar me faza, mund t'ishe zhvilluar faza pranë në bregdetit, kishe mbaruar kjo pjesë, pastaj t'ishe zhvilluar pjesa tjetër që është inland, pak më brënda, dhe kështu dhe qytetarët do kishin mundësi që ta takzonin këtë investim që përkryhet me taksat e tyre. E njëjta situatë është rruga Skënderbej. Për momentin ndërhyjet gjatë gjithë aksit me një ndërhyrje për mendimin tim një cilësie jashtëzakonisht të dobët. Nuk përkryhet, okay, po bëhet pjesa e butaforisë, pllakat, ndriçimi, disa pemë të reja që do pozomoncohen, që për mendimin tim edhe pemët aty ishin në goxhat mirë ato që ishin dhe mund të ishin ruajtur. Ndërkohë që për çfarë takon pjesës e infrastrukturës së vogël, asaj që kalon nga ndërtesat për tek rruga kryesore, pra trotuari, ndërhyrja është duke u kryer në një nivel jashtëzakonisht ulët.
firma që përkryhen punimet dhe aty, natyrisht në bashkëpunim me bashkinë, mund kishin ndërhyrë në një pjesë, në një anë të rrugës. Kishin kryer punimet nga gjithë anët dhe kishin lënë mundësi këmbësorve, makinave të parkoheshin, dhe mos i kishe krijuar kjo amulli që aty është krijuar. Gjatë gjithë ditës shihni që kalojnë njerëzit në këmbë me rrezikun e makinave, kalojnë mjetet e rënda, si ato të kamtierit, po dhe mjetet e tjera autobuzat që do lëvizin, duke vënë rrezik realisht në rrezik jetën e qytetarëve. Për këtë un them që problematika ngelet gjithmonë tek bashkia. Sepse okay, mund vi një firmë e cila nuk ka kapacitetet, nuk ka logjikën e duar për me ndërtuar një kamtier dhe zhvillimin e punimeve, por duhet të jetë supervizioni, duhet të jetë bashkia ajo e cila duhet të ndërhyjë deri në fund për ta vendosur piketat. Për fatin tonë të keq, siç e përmenda, jemi pa kryetar bashkie, jemi në një amulli totale për sa i përket pjesës së drejtimit lokal. Dhe derisa ky problem të zgjidhet, dhe uroj të zgjidhet sa më shpejt, neve do të navigojmë, do të ecim në këtë kaos në të cilët jemi aktualisht.